Ky është muaji me më shumë ditëlindje. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Në përfundime jashtëzakonisht interesante kanë dalë një ekip analistësh, të cilët mblodhen dhe vlerësuan të dhënat e lindjeve të zyrës kombëtare të statistikave të Mbretërisë së Bashkuar për lindjet e regjistruara mes viteve 2001 dhe 2021 në Angli dhe Wales, duke zbuluar ditëlindjet më të zakonshme, por edhe më të ralla. Muaji i shumicës së lindjeve duket se është shtatori. Në veçanti, dita më e zakonshme e lindjes duket se është 27 shtatori, duke regjistruar mesatarisht 1993 lindje në vit. Kjo pasohet nga data 24 dhe 25 shtator, me 1987 dhe 1980 lindje mesatarisht çdo vit. Më pas vin datat 1 tetori dhe 23 shtatori, me 1.979 lindje në vit të dyja. Analistët besojnë se një arsye që mund të shpjegojë shpeshtësinë e lindjeve në shtator është dëshira e çifteve që fëmijët e tyre të jenë më të mëdhenjë në klasë gjatë viteve të shkollës. Të tjerë ende argumentojnë se këto rezultate janë për shkak të faktit se njerëzit bëjnë më shumë seks gjatë festave të krishtlindjeve. Të njëjtat të dhëna zbuluan edhe datën më pak të shpeshtë të lindjes, është 26 dhjetori, pra dita pas krishtlindjes, e cila regjistron vetëm 1345 lindje çdo vit. Edhe në ditët e festave të mëdha dimërore, pra krishtlindjeve dhe vitit të ri, lindjet janë pak më të larta, përkatësisht 1116 dhe 1563. 27 dhe 28 dhjetor përmbyllin treshen e ditëlindjeve më pak të zakonshme, duke regjistruar përkatësisht 1650 dhe 1722 lindje në vit. Analistët besojnë se kjo është për shkak se operacionet cezariane zakonisht nuk caktohen në atë kohë, kështu që kryhen vetëm lindje normale dhe urgjente. Lindjet e planifikuara zakonisht zhvendosen në data jashtë kësaj periudhe, thonë analistët. Dita e 1 prillit është gjithashtu e ulët në numrin e lindjeve, me një mesatare prej 1722 lindjesh në vit. Studiuesit besojnë se ata prindër që kanë një zgjedhje, nuk duan që fëmijët e tyre të lindin në një ditë që është shoqëruar me shaka dhe gënjeshtra. Një datë lindje e jashtëzakonisht e rrallë, siç edhe pritet, është edhe 29 shkurti, datë që shfaqet një herë në 4 vjet dhe renditet e 355 ta nga 366 ditë në renditjen e lindjeve. E njëjta analizë arriti edhe në disa përfundime interesante lidhur me profilin e mëmësisë. Sipas gjetjeve, mosha mesatare e grave që lindin fëmijë po rritet, pasi në kohët moderne gratë duket se po e shtyjnë krijimin e familjes deri në fund të jetës. Në veçanti, mosha mesatare e amësisë tani është 31 vjeç, rreth 5 vjet më shumë se mosha mesatare e amësisë në vitet 1970.